Prometen i om det kan du har en vision port programmet kandidat i cili quhet studimet globale. Mhm. Dhe kë program zgjat 3 vjet. Pastaj kam qëllimin të vazhdoj edhe me magjistru edhe një edhe 2 vjet më shumë tje. Ti studimet i ndjek në Universitetin e Göteborgut apo? Po. Ka student tjerë shqiptar në grupin tënd apo je vetëm një? Faktikisht jam vetëm një shqiptare në këtë program, por ky program sa po ka filluar dhe sjet është hera parë që është mirë po studimet kurset kanë qenë më herët, por si program është hera parë, kështu që ende nuk e di njerëz ndoshta edhe shqiptar që ekziston në një program të tillë në Universitetin e Göteborgut. Vistardhmen shpresoj se do të ketë më shumë dhe bile kam edhe qëllim ju informoj qëllë shqiptuar për këtë program, sepse është besoj që i konvenon disavet. Se me ta, me këtë program që i studion, për shumë, marvanit ndërkomtare, mund, këtë program i përshin edhe studimet e për pace dhe për i bën edhe për zgjidhjen e konflikteve. Po, i bën edhe disa hulumtime për konflikte botërore. Kështu që ma mërmendja që do edhe shpresoj që do të ketë ma shumë shqiptarën ta. Përveç studimeve, Blerta, çka bën tjetër? Angazhohet në ndonjë aktivitet lirë apo mirët me diçka tjetër? Për momentin jo, vetëm rrim me shoqëri dhe familje. Edhe se jam duke kërkuar punë sa për me mujtë me kombinu me studimet. Por për momentin veç studimet janë fokus. Por në të kaluar një marrë me diçka tjetër? Ke pas në i hobi? Kam lloj më hobish, tam të drejten, kam kënduar më heret edhe valzuar, sidomos në kohën e gjimnazit. Kam qenë mjaft aktive në gjimnaz në këshillin e rinis, më shumë. Ti do thot aty derisa je angazhuar si gjimnaziste, në një vend lexoja se jeni angazhuar shumë në ndërtimin e urave ndërmjet njerëzve, ndërmjet pasioneve të njerëzve dhe kulturave të ndryshme. Çka të ka shtyt me u marr në drejtim më shumë? Është puna që unë e kam përjadhen të jeni familjes që li jemi të Kosovës dhe isha vetëm 6 vjeqare kër vendosëm të shpëngullum këtë në sëdi. Dhe, që më thonë, gjera fundamentale cila më shtirin këtë drejtim ka qenë mundësit cilat së e dija i ka që nga shërbenive, pa më parasisha imi të huj apo së e dez, kemi lojloj mundësit është gjina mi mos mi shfrydzu. Kjo është arsia pse kam zgjedhur që jam aktive në lloj drejtime. Se non-stop krahasoj jetën shoqërore këto, krahasoj me jetën shoqërore në Kosovë për shembull, dhe si kishte më qenë nëse nuk kishim marrë nëse e di ose në a kisha pas këto mundësi si që kam tani. Qëto pytje të serja për i vetë vetit. Jemi dhe thot prak të fundit e këti viti. Si ka qenë këvit për ty, si e vlerëson? Këvit ka qenë fenomenal. Në farë mënyre ka qenë mjafti pa përshkrushëm, si dhe mos në fillim të vitit. Dhe nuk zbesoj që po flasë vetëm për vitit, po krejta në bankës e bartë. Edhe shqiptarë në krejtë botën, sepse për herë të parë në jetë mund të thëmë që kemi një shtetë. Kështu që ka qenë një vetë i paharushëm dhe ndihem shumë e lumëtëm që kom pas rastin të përjetoj këtë këngjarje. Pasaj, ka qenë një vetë përgjësi me sukses edhe
tash vjes që kam filluar këto studimet në këtë drejtimin cilën jam tani. Edhe kë ka qenë mjaft se një drejtim i mirë për mua, kështu që përgjithsisht tepër ka qenë i mirë viti 2008. Blerta, ju jeni motër me Fortesën. Fortesa është një artiste e njohur tashmë, shumë e popularizuar në Suedi, ndër gjithë, do thotë, edhe ndër shqiptar, por ky emër ka gjetur, do thotë, zëra dhe mbështetje dhe njihet tashmë edhe jashtë Suedis, në Kosovë dhe në Shqipëri. Si ka qenë, si e ke përjetuar ti, si është të jesh motër me Fortesën? Është bëfasi dhe një ndjenje vështirë ta përshkruaj, sepse për mu Fortesa është motra, njëjta motër siç ka qenë më herët. Në fillim ishte abnormale kur shëtisha me tënë në për qytet dhe njerëzit kërkonin ta shkruan për autografin e saj, për shembull. Por më vërtet jam tepër krenare për ta, dhe jo vetëm që është motrem, po është, jam edhe shumë krenare që është shqiptare, sepse besoj që ka nevoj na shqiptarë që jemi në diaspor që të shifemi për gjera pozitive cilët arrisim, sepse besoj që ka, ama është problemi që nuk shifen shumë, ma letë shifën ato gjerat negative. Dhe këtë dhëtë të ndryshonim.